Ok, pra, se dhe është në prit dula, shojmë të dalime, të bëj një kruk. Dhe këthejnë të mamë këtë të darë ka gati. Kanë kata bëse dhe jemi shpi. Nona, është po kështë të përshëndetit dhe nona? Ok, super, të përshëndetit njerë qika. Ale, shife. Po, na e di, jam atash video tale pak ma emocionale, di? Po, mund është mullë se e kena kry. Kesh, pak keshër, kesh. Ba, këshiri golubat këshiri. Modeli, o, lësko. Ja. Re pak, re se dhe gjegish Facebookin do këtë. A, e Facebook. Dhe mitish like-in. Ta, është re pak, ja. Pra eri. Iko se dhe blokoj Facebookin me hik. Që van të vënu, ha? E një pove dollo, pak. Ra. Ti të shku, ha? Qoj pak të ambiente, la. Sparit dhe qëto. Gat dhe i ki far ambiente, që to, 10 minut. Ja. Ka të thejna, Vlavia, më zdo me të prunesat, me të blej diçka. Po si të shku në Zvicër, o vla, në të tof. Të të bëj sa gjithë, thash, o vla, se kam për diçka. Falme, shto ka këtu vla, vesh të vinsh të ratë, shno shqema më nësë. Hajde, vazhdo me punë shku ingoj. Hajde, falja duhet, ha? Hajde. Pak bata mokë. Hajde, aga duhet, po nisme. Nisme, vla, slan, po, sa më të këmarë, vesh, pëse me dikera, se. Vla. Po haj pelon kërin tam, po nisëm me kërin tem, po shkevesh me një kërë. Po që adë me mëmë, qatë mëmë, qëka? A dhe shërë, vla. Hajde, vla, shkevesh me kërin tem, pëse? Me kërin tem? Po. Da ka dullë, qatë që ka dalë e vëzit, në duke të vetë e si me kërën gjeli kërit. A me dhe ty, vla, qatë shpe që vëzit, du në pasit të avut bagash atyne. Hajde, vla, lez. Për shtojnë e du shku me dy kërë. Hajde. Nele, me lasë, në qëpa, në qëpa, vla. Që e shimë, vla, në vëzit e 110, 120. Ti ve vla, vazhdoj 200-220. Së marrë vesh, që ka fiton ma shumë? Një kafa ka do. Që ishme një kafa, vla? Nga ka do. Unë vazhdoj ma shpejt. Më rinë vena që në të tofë. Unë shna, në kafe, e pi për qefi një kafe, si bos. Dhe sa të vinsh ti. Kur venë ti, mas ne dalë, mi i krymë punë të tomë. Do të që ke sheshët. Hajtë. Adullo? Aslani. Shka Aslani? Edha jede për një kafe.